Arrestimi i katër personave pas protestës të së dielës në thirrje të mirëditës ka ngritur në protest aktivistë të lëvizjes vetëvendosje. Pas ditën e së hënës ata u mblodhën para komisariatit të policisë në Lezhë duke kërkuar lirimin e aktivistëve të cilët janë në çeli prej mbrëmjes të së dielës. Protesta zgjati rreth 60 minuta dhe fatmirësisht nuk u regjistruan incidente. Ndërkohë, në lidhje me protestën kundër ndërtimit të Hecit dhe fabrikës së ujit në thirrje të mirëditës, policia ka arrestuar organizatorin Besnik Paci, 28 vjeç, banues në Lezhë, si dhe tre aktivistë të lëvizjes vetëvendosje, Etnik Berisha, 22 vjeç, Endrit Bytyçi, 21 vjeç dhe Shlirim Gërbashi, 32 vjeç, që të tre banues në Kosovë. Ndaj tyre janë ngritur akuzat organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime dhe manifestime të paligjshme, pengimi qarkullimit të mjeteve të transportit dhe mosbindje ndaj urdhrit të punonjësit të policisë së rendit publik. Të dielën banorët të fshatrave Thirrë dhe Sankt në Mirëdit, të mbështetur nga organizata mjedisore dhe deputeta aktivistë të lëvizjes vetëvendosje, protestuan për herë të dytë kundër ndërtimit të një heci dhe fabrike ujit në këtë zonë.